Të dashur qytetarë dhe qytetarë, qendrestarë dhe qendrestarë, misionarë të vërtet, të guximit, të idealeve më të larta njerëzore. Ju përshëndes përzemërsisht, por ulem para jush me mirënjohjen më të pakufishme, nderimin më të madh. Vazhdoni këtu çdo natë. Shkatroj Shqiprin. Më shumë se çdo kushti tjetër. Një regjimi që me politikat e tij, vjetet e tmerrshme, dhurimin e votës së të drejtave të njeriu, de facto për zonë nga Shqipëria. Shqiptar, sa si luft tjetër në ndonjë vend të botës, sa si kushtues tjetër nga Shqipëria, protesta juaj është një thirrje. Është një thirrje që vjen nga thellësitë e shpirtit tuaj. Fisnik, për çdo shqiptar, o sot o kur, të marrim në dorë fatin ton. Qytetar dhe qytetare shqiptar, o sot o kur, të marrim në dorë fatin ton. Sot ne jemi qytetarët me të drejta të mohuara. Sot ne jemi qytetarët të cilve qeveria u kontrollon votën dhe vullnetin. Sot ne jemi qytetarët që me votën tonë nuk flasim më. Sot ne jemi qytetarët të kontrolluar një lloj si një diktaturë. Drejtësia nuk ekziston. Jo vetëm nuk ekziston, por në mënyrën më tragjike. Serviret në një akt të tmerrshëm korrupsioni si model drejtësi, si sukses i sukseseve, si arritje arritjeve. Sot, o sot o kur, çdo shqiptar duhet të ngrihet të marrë në dorë fatin e tij. Sepse ai është qytetari më i vjedhur, jo i Europës, po i planetit. Miqtë e mi, kemi folur çdo ditë për vjedhje e shekullit, për djegësin e Tiranës, që gjerë tani ka glabruar në kompaninë Rama Veliaj 130 milion euro se ekziston në asë namas një shan. Kemi folur për sterilizimet që kushtojnë 83 herë më shumë se sa para fillimit tyre. Për check-upin, për
për një seri vjedhjes të tjera. Po miqtë e mi, në rrugët e Shqipërisë, gjatë këtyre 10 viteve, janë shpenzuar 9 miliard euro, janë vjedhur 90% të tyre, janë ndërtuar rrugë, 10, 15 herë më shtrejt, se në çdo vend tjetër të Europës. Ndaj dhe thirrja juaj, o sot o kur, të marrim në dorë fatin ton, është për çdo shqiptar, për çdo shqiptar që kënd votoj lirë, për çdo shqiptar që kërkon që taksat e tij t'i kthehen në mirësi, në rroga, pensione, shërbime, shkolla, rrugë. Për çdo shqiptar që kërkon që me votë e tij të ndryshoj qeverinë që nuk donë. Miqtë e mi, mos harroj se kur nuk duhet të presim nga njëri që do vinë nga jashtë dhe të garantoj të drejtë e votës. Kur nuk duhet të presim nga njëri se do vinë nga jashtë të kapë për zverku qeveritarë tanë hajdut. Jemi ne, jemi ne, që kemi detyrë mbi detyrat tona, të japim durët, njëre për gjithmonë, këtë regjim. Kërja juaj, o sot o kur, u drejtohet mbar të rive shqiptar, të cilët të ignoruar në mënyrë armiqësore nga regjimi, të cilët me qëllim bëhet gjithçka që të largohen nga Shqipëria. Kjo thirrje është për secilin prej tyre të bashkohet me ne për të rikthyer Shqipërinë në rrugën e fitores, në rrugën e zhvillimit, në rrugën e begatisë. Miqtë e mi, të ri dhe të reja, lajmi se Shqipëria u rrokullis në 8 vitet e kësaj qeverie me 62 pik në testin PISA, psoj rrokullisjen më të madhe në botë, më brutale në botë. Është një alarm, është një krith, është një apel kushtrim për çdo prim, për çdo fmi, për çdo student, për çdo nxënës të ngrihet, sepse të gjitha këto i solli vjedhja e qeveritarëve. Edhe njëherë, as kush mos mendoj se do vi dikush nga jashtë të kapë për zverku hajdutët tanë qeveritarë.
por me që jam këtu, askush mos besoj se skapistët, duman dhe krajat dhe antar të tjerë të kësaj organizate kriminale që quhet skap, do japin, do bëjnë ligjin për kryehajdutin Edi Rama dhe hajdutët e tij. Jo, jo, ata po vjedhin së bashku me ta. Ata po vjedhin së bashku me ta. Të dashur miq, çdo mbrojtje që dumanistët i bëjnë Altin Dumanit dhe eksponentëve tjerë të krimit në skap është mbrojtje për Edi Ramën, është mbrojtje për Elion Velin, është mbrojtje për Belinda Ballukun, Eliza Spiropalin, Damian Gjiknurin, është mbrojtje për ministrin kriminal në detyrë Tavlan Ballën, ministri trafikant. Greu një qyvetar, bashkohuni me ne. 20 shkurti është dite madhe, është dita e kushtrimit kombëtar, e protestës kombëtare, e revoltës kombëtare. Grihuni të lebetisim, tiranin e krimit, tiranin e vjedhjes, tiranin e mjerimit. Këta qeveritar të lidhur kokë kam me krimin, këta qeveritar që vjedhin qindra milion dhe miliarda, kanë krijuar pasmorën e tyre, pasmorën e vjedhjes tyre, kanë krijuar skapin. Dy muaj më parë, një ekspert guximtar denoncoj Tavlan Ballën se volin dhënët e Timsit dhe Edi Rame, sepse pas Tavlan Ballës emroj drejtor të IT-s njëri delinkuent të inkriminuar me misionin vjedhjes dhe eksportimit të të dhënave të Timsit. A e dini ju se sot ky njeri, sot ky burr guximtar, patriot, ndiqet nga skapi se u çori maskën Edi Rams, Tavlan Ballës dhe skapistëve të tij? Kush mund të flasë tjetër atëherë përveç qytetarëve, të cilë duhet marrin në dorë fatin e tyre? Prej muajve, Belin Kliçi pa qetë çdo ditë pa shqiptarëve dokumenta që faktojnë se kryehajduti i vjedhjes shekullit është Edi Rama, se pronari i djegësit të Tiranës është Erjon Veliaj, ka dorëzuar në skap me qindra mijëra dokumenta. Cili është reagimi e pat vetë se si Baton Stanishiqi do ta kërcënonte në studion televizive
Kujdes ti se po të ndjek skapi. Pra, jo vetëm që dumani kraja nuk akuzojnë dot Ramen, Velin dhe bandën e tyre për mision të ndjekjes, persekutimit, krimit dosje e falso për ata që denancojnë Ramen, Velin, Dumanin, Kajn, organizate e tyre kriminale. Atëherë sot ka vetëm një rrugë, o sot o kur të gjithë në betejë. U bëj një apel, u përcjell një mesazh të gjithë atyre shqiptarve që me 21, më falni, me 25 prill shkuan në qenat e votimit. A votuat ju për përfaqësuesit tuaj që të mbrojnë në parlament interesat tuaja? Apo votuat për parlamentin Rama Linda, që s'ka ligj, s'ka moral, s'ka norm, s'ka standard? A votuat ju për një parlament që nuk lejon deputet të opozitës fetojnë vjedhjet monstruoze të Edi Ramës, tetojnë ultimet e tip me 21 milion euro shpenzime abuzime në 2 vite, tetojnë vilën e ti të ngritur kur ka patur vetëm 3800 euro, tetojnë me 10 tendra të fituar nga fjeshtra duke përdorë pushtetin Edi Ramës në shkelje të ligjit, në shkelje të kushtetutës, abuzim flagrant. Tetojnë palatin 5-4, a e dini ju kush e ka ndërtuar, ja u themun sot, pas një fatur tatimore, doganore, bankare, ndërtimore, palatin e familjes Lindës Surrelit e ka ndërtuar komandanti i gardës, që ishte marrë me prostitucion dhe ishte larguar nga detyra. Kompanie vlau të ti, de facto kompanie ti. Shironi miq, pas ishte larguar nga detyra për akte të turpshme, kriminale, a ishte emruar komandant garde nga Edi Rama, sepse Edi Rama vetëm nga banditët e ndjen vetën të sigurt dhe mund të mbrohet. Ndaj dhe thirrja ime është, o sot o kur të bashkohemi dhe 20 shkurt të japim Tiranit atë që meriton. Kam një thirrje miqësore për gjithë fermerët e Shqipërisë. I përgëzoj për protestën që bënë sot, i garantoj se Partia Demokratike
çdo kërkesë të tyre, të gjitha kërkesat e tyre, qoftë për bazin e taksave e të lëshës bazimin, qoftë për të lëshën e inputëve, qoftë për naftën, subvencionin për prodhimet, dhe jo vetëm për qumshtin, por për çdo prodhim. Dhe ju jeni njerëz të ndershëm, kërkesa juaj për të subvencionuar prodhimin është kërkesa më ndershme. Të gjitha do bëhen realitet, por mbushni rrugët me të gjitha mjetet tuaja bujqësore, mbushni sheshet, erdhni në Tiranë me 20 shkurt, t'i japim Tiranisë së hajnave atë që meritojnë. Demokratë e demokratë, këto ditë përsëri theksoj se ju bët mrekullin bashkim në demokratëve. Kjo frym bashkimi vendimtare për fitoren tonë tu frymëzoj ju, kudo që jeni, të ngri në këtë betej, e cila ka për fat fitoren, fitoren, fitoren. Dhe së fundi një mesazh nga rruga e shpresës, rruga e dritës, rruga e fitores, surrelit nërësir, e kam fjallën sur sarajeve të surrelit dhe jo fshatarve të surrelit, ata i përshdhes dhe i garantoj se shumë shpejt e keqa që u kam bi në derë ju dhe mbarë shqiptarve do marë atë që meriton. Rofsh ju, rofsh Shqipëria, fitore, fitore, fitore.